se si për çdo gjë tjetër në, në islam, baza e parë edhe për qytetërimin është fjala e Allahut te bareke ve taala, është Kur'ani, është libri të cilin të wa i cilin Allahu te bareke ve taala i shpalli njerëzimit. Allahu xhellahu ala në Kur'anin famlar na ka treguar se ky libër është shpall se odhëzuas për njerëzimin është një libër i cili dalon absolutisht nga gjithë libra tjerë, dalon absolutisht nga gjithë kushtetut tjetër, dalon nga gjitha instruksionet që janë dhënë për të avansuar me qështjen e njerëzimit, për arsy se është një liber, si shtë Allahu, kitabun ohkimet e jetu hu, thumë me fusilet, min ledun hakimin khabir. është një liber, ajetet, faktet, argumentet e cilet janë radhitor në një fond përsosor, e më pasaj janë shkoqitor, janë, janë, janë qartësuar, janë shpjeguar në mënyrë të detajuar nga se ky liber ka adresën, ka ardhjen prej ati që Edhe gjithë gjithë pra, e di gjithë gjë në halsim. Pra, Allahu të barek e vëtë ala përna të regonë se libri ti Kur'ani është një libri të cili ndryshon nga libra të tjerë, par arsy se përveç që ka, do në thotë, këtë korektësi, këtë saktësi, përveç që ka gjitha këto instruksione, këto këshila, për ta rregulluar jetën, për të vepruar me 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 problemet e përditshmërisë, ai e ka një garancë shtesë se do t'ia ja dalë me gjithë këto për shkak se është nga Allahu te bareke u te ala. Pra është nga ai i cili e di çdo gjë në mënyrë të thekët, e di çdo gjë në detajem nga i gjithdijshmi dhe nga këto Kurani me këtë karakteristikë që ka është një uh, si themi një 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 shpresë e mirë, është një garancë se rjedh edhe ajo që rrjedh prej Kur'anit, edhe qytetërimi që do të vjen si produkt, si rezultat i të angazhuarit me me mësimet e Kur'anit, i të uh, jetuarit sipas porosive të Kur'anit gjithsesi se, se me len Allahu te bareke ve te alam do të jetë më ndryshe për të mirë nga qytetërimet tjera do të jetë uh, më i bojshëm